Hadi në studio. Që kantina është tani i studios? Hadi. Hadi më si të kanë. A je sigur? Hadi së të rrimë. La për mua bërë. Si e te, si që është të si shumë. Jo, me natë shumë. A je mirë? Po, këtë me gjësa. Natë shpisë, jena dë shusë, kem nevoj jëshko, atje, jo, rikështu, jo. Zdi që me vojtë modë, a je mirë? A, Covid pëthëtë regjia më zëmë përqafë ne, po unë e kom kry Covidin e që ata... Sko gojle, po të po. Sporuna se... Po, nuk e barti, nëse e marrë pej dikuj... Po, tash... ke bo antitrupa. Po, kom bo antitrupa, kështu se... Tash me më moskën këto, a? Moskën, jo, në vërtet... Më ka dhëzaj... dikush që dje, edhe pse ju ka thonë që e kom pas Covidin, prapë e ka ndënu policia. Për maskë. Po ligji nuk thot, aj që e ka Covidin, që e ka pas, ose që se ka pas, veç thot, duhet me mojtë maskën. Kek mu këtë shtinë me asë të pak palitës, po di asë kamo këshyrë, apëshe që shmo dalë se mështë. Ok, hajtë ullu pra më vend të antigonë, nësë po fulim. Hajtë, antigonë, mështë më najte. A përdo me dojnë qanej, pra? Shrupi, pritë që të kesh, mësafer. A përdo në qanej? Hajtë me këtush, për rikëse kam problem. Vish pak, vish të fshirë pak, shtë ishtë. Mirë është. Se para mësaferëve. Kesh e kena lona, digon, mësafer, para mësaferve. Kom ju përmend ashtë në zyrën e ankisave. A po, a? Në më anku? Kom me skirë vetë vete. Tjera her e për ty e bojmë. Kesh të thonë për ju. Qështë përshkën një ova e parë? Një ova e parë ka shku shumë mirë. Kena posë shumë thiri qytetarve, cilë t'jë nga nku. Po. Dhe probleme që i kemi adresu të zyrtarë, për disa kemi marrë dhe përgjigje. Qa u kun problemet atë mëja? Problemet atë mëja kanë qenë me kanalizim, asfaltim. Pa asfaltimin që shtanë zyrtarët i ka ndalu pandemija. Edhe nuk kanë mund me vazhdu, me i regullu. Pse? Në aspektin e përshamu... E pse me ndalu pandemija asfaltimin? Se s'kam mund me punu. Adin që s'kam punu tre mujë që kem bjullu t'izolu, e për atë arcuje në shtuje dhe projektet, e kanë bejt me startu në vitin 2021. Okej, wow. Kështu që me ndryqim publik, që ka do që kam pas, me shtylla elektrike, na kemi bashkëpunim edhe me kejtësin, me këtu i sielësit e këtu, kështu që jenë regullu me njere, masë që kemi kontaktu. A po, a? Po. Reagur, na? Tash ekipa edukagjinit ka mesi javës, ka me shku edhe mi konfirmu, se sa ta pëthojnë që pu, kështu që ju në ashtë edhe mi konfirmu. Sa ekipe i keni? Ko gjë do? Këtë disku në kemi, këtë disku është i juni. A, disku është i juni. Falja. Disku është i juni. Si prahoritje për duket. Që shpi shkëm e në gjësi uve? Mirë shumë. E me u rekomandë në të vetë ty. Mirë për ashtë kanë në gjësi. Ty pa të bojë, jena ty u përmisu, ty u përmisu, ty e mush emisionin ka dalë-dalë. Dhe më thonë, tash, që ka posë diçka të veçanë, ka posë në janë kesë të veçanë, që ditëshme ose diçka gjatë sa jonë? Po, njëmi podujive s'ka thonë që s'kina probleme. A po, a? Gjatë ja, vështë ta s'kina probleme, jemi shumë kliutur. Qa dhe kena i probleme dhe ke? Jo, vështë dhe. Ajo, vështë dhe ke? Vështë ta jo, vështë dhishta mi u përshëndej, ta s'kam asni problem. Dhe nga që di, po dujive mëse pas probleme. Mëse ko nëjë kushë kryetarit? Se di, hiqë se di mështë ka thjerë dhe nëjë kushë juni. S'kina probleme, wow. Tash, pjo thrasin, numrat i kanë njështë, apo, që ta numrat që i kemi gjithë në duka qenë, ju thrasin veç gjatë emisionit, a mund në një thire dhe ja? E kina pjesën e parë, dhe me thonë, si hyrjen, me njëherë japim numrat e telefonit, pjesën e dytë, mandej, nga të regu, mëra lësh kur është tiri. A mundi më thirë njështë edhe jashtë të emisionit, përdo, ma e ka në numër ku mundi më thirë, jo, a? Jo. Vesëm është të faqja në Facebook, zyra ankesave, ku mundi me dërgu fotë dhe video, kështu që i kemi. Tash nga sëtë, nga këna me fillu dhe fotët mi publiku dhe videot të zyrës ankesave. Alo, i kemi një telefonat? Alo, Mirdita? Ty, nalë telefonata. Hadi im Facebook të zyra ankesave, ta shojmë pak faqen, zyra e ankesave. Edhe mund të shkë qërja ko verin pak. Nëse në thirë, dhe më thënë, nëse kemi telefonata, regjia, alo, mirë mëngjes, mirë mëngjes, mirë mëngjes. Zyra për ankesa? Zyra për ankesa, po, këtu është Kaltrina, në veç që emisioni është në ora 7.49 në mramje. 4.5, në falj, edhe në 7.45 në mramje. E bashkë që tash për zyrët ankesa kështë të folë me Kaltrinën, pëse që farë ankesa e ki? Në kam një ankes, zëtëni, më ati gjë du pasi, për tash atër ku bon për zyrë për ankesa ki zëtëja Ahmetje, Arbeni. Okej, bësëm të të një diçka se o ka ndërprejet, po kemi Kaltrinën këtu në 7.45 gjdo ditë në radio televizionin Dukagjini, e ki i zyrën ankesave. A mund është me thirë që atëherë? Të falë atënve, shkoj.
E ja nisi foli shumë shpejt, edhe tani fish. Kam menuar që kam sekonda. Edhe unë se mësu me telefonata, alo, alo, më të jam marr veshin. Më sto mas dorë mas kom. Po dhe me telefonata. Bash në emision. Pra jeni live me mirëmëngjesin. Këtu, dhe më thonë, zyra ankesave, pra e keni faqen zyra e ankesave në Facebook, ku mundeni me shkru mesaj. A keni nai fokus, në qka përdeni me fokusu këtë javë? A keni, a vesh e përgjithshme që ashtu? Në realisht, nësë për zakonisht po kemi thirrje qytetarëve, kështu që po merrem me ta. Momentin që s'kemi na keni mishëllu, edhe temin e kemi pas të parkun e qytetit, që është të marrë pak, edhe unë ku bërnej... Parkun e Prishtinës, a? Po. Se? Që ka aty? Po, këto këkërshiltit këtu që janë ato lokale që janë hapë, bari, do me thonë është të marrë, zhurmë shumë, së mund është me kalu për shamull. Në parë ka zhurma? Shumë, të muzikës. Ok, kemi një telefonat, du të më lajmru, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, me kom për flasim. Arion në Preferizoj. Kush? Arion në Preferizoj. Mirë mëngjesi, Ferizaj. Mirë mëngjesi, Ferizaj. Qa kështë dasht me të ndodhë sot, është pytja jonë? Jo, në vede se me përshëndetja dhe me përshëndetja të zyra në ankesat. Po. Falënderit shumë. Kaltrina dhe Valina, pra, e kemi këtu zyra në ankesave. Kaltrina dhe Valina janë gjithë ditë prej orës 7:45 në mramje. Më tentu mi ti, për s'ko mujtë me tjerë. Ka tentu mi u thimë, dikë është përshëndet. Po. Se ferizoje, ferizoje në si. Nëmë një zyra në ankesa bërë. Zyra në kërkretorë a gjemë një respekt. Ok, respekt për këtërën Agim Aliu për thët, edhe pju përshëndet juve. Se Kaltrina momentalisht nuk ju ndëgjon, prej Ferizajt. E Pepa që shpëshkon, falinderit shumë, e me Pepen që shpëshkon me papagallin? Shumë mirë, shumë i qasë shumë, për në apullë që të për në apullë në lafë, mirë, ndërhyn që ato ka pak, ka njerët e pranë, po mirë. Ok, papagall mu, që me mu, hej, dira ato barcelitë me papagalla. Po, që si kena të regume, hali se kena njësë në Barceleta. A po, e? Jo, jo, në Barceleta me papagalla që i folin fjallë të pista. Ko, pista. Jo, njoftur ato Barceleta. Mirë, Kaltrin, falimderit shumë, që ishe me ne, pove, interesim shumë i madhi njështë për zyrë në ankesave dhe ende ka dhe të tjerë që nuk e kanë mësu ende që ka, kanë dru, në më thonë, orari. Alo, a kemi në telefonata? A, faqen. A, menoma që për telefonat. Që e kemi dhe faqen në Facebook. Pandirë shumë. Alo, a kemi në telefonata? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Me kom po flasim. Dume dhe bo një ankes. Kika qëta shpam vashtu që është ma vonë, po du që tash. Po, pëdhen që është ma vonë, po pëdhen me bo që tash ankesën. Hajde. Dume që të më orlanë. E ka fillu uji me ardhë, me pru me gypa, edhe puna ka me gjysht. Do me ditë që të punojnë. A ke fjalla për Orlan, apo? E, se ta nuk e dy. Ke fjalla për Orlan? Okej. Êshtë një pyte për Orlan, pse kam fillu me pru ujnë me gypa, po e kam ndërprej punën. Në që kjo është pytja. Orlani, të më tonë është fshati që gjendet buzë liqenit të Badovët, dhe Batlavës. Po, okej, mirë që... Gjani sa me nëzirë titën. Okej, hajde Kaltrin, falënderit shumë. Gjithashtë të kika, halëpshit mirë. Mirë se të pomë.